Vjojnë të jenë shqetsua se për ndjeket në vendin tonë, sidomos n'daj të miturve. Rasti më i fundit që ka sjelë dhe goditje në policis, vjen nga qyteti i Gramshit, të kësa ka vënë pranga një 50 vjeqarë pasi i se ka përndjekur një 30 vjeqare. Sa ka ishtë në pranga ka rënë edhe një 25 vjeqarë nga qyteti i Pishinit pasi i gjukate e tirano si ka të masën e siguris. Arrest në burg për veprën penale vjedhja, vje, ndërsa policia e vlorës se ka shpalur në kërkim si autor të një aksidenti rrugor të ndodhur në datën 20 pari 2024 në këtë qytet. Komisariati i policisë Elbasan kapi dhe ndaloi një 39 vjeçar pasi i duhet të vuajë rreth 1 muaj burgim nga 6 vjet dënim total, dhën nga gjykata e Tiranës për veprën penale plagosje rënd me dashje. Në operacionet e 24 orëve të fundit janë proceduar edhe disa shtetës të tjerë të cilët do të hetoa në gjëndjet të lirë për ndërtime paleje dhe krime ekonomika ndërsa një nëndë vjeqarë me zditën e djeshme në rrugë, ndërsa një nëndë vjeqarë me zditën e djeshme në rrugë, ka gëtë dëmtuar letë me mjetë prerës bichak një trembë dhjetë vjeqarë. Veprimet proceduriale me nëndë vjeqarin u krye në prezencë të prindit, psikologut dhe mbrojtësit ligjor.